Fekri Jonuzi lindi më vitin 1937 në fshatin drogomisht i Vogël, pas i kreu shkollën pilore u registrua në shkollën tëtë vjeqare të fshatit sërbicë, të cilin e kreu me sukses. Jetur për arsim dhe dituri dhe me mbështetjen e prinderit të ti, vazhdojnë shkollimin e mesën në qëndrën për aftësim profesional dhe arsim të orientuar në Prishtin, e cila më vonë mori emrin Shtjefën Gjecovi. Pas mbarimit të arsimit të mesëm e kryen edhe shërbimin ushtarak në zadër të Kroacis, ku i jepet oferta për të vazhduar aty si oficeri u shtrisa të hershme Jugoslave, por këta ofert a je refuzon dhe këthet në vendlindje. Më viti 1962, Fekri Jonuzi punsohet në shkollën në Reç Rushit Zajazi, ku për 7 vite me rath, jep kontributin e ti në edukimin e gjeneratave të reja. Si kuadrë i arsimuar, ka dhenë kontribute edhe në aktivitetet e bashkësis lokale të fshatit. Si kryetari i saj, realizon iniciativën për ndërtimin e rjetit elektrik të fshatit drogomishti vogël. Për shkak të krizës ekonomike, si shumë të tjerë, me rrugën e kurbetit, vendoset në qytetin e vogël Valder në afërsi të Shtutgardit. Gjatë kësaj periude, a i angazhojt në strukturat e mërgatës shqiptare që aso kohë kundështonin represionin Jugoslavë mbi shqiptarët e ndimoj fuqishëm organizimin e diasporës shqiptare në grumbullimin e mjetëve financiare në kuadrë të fondit Venlindja Thëret. Ishte antari këti organizimi që u themelua si nevoj e mbjetesës shqiptare në një periuth të jetë të vështirë që kishte kryuar regjimi i Miloševiqit do të mbahet me në të pjallimi ti në të bimin madhështor të diasporës shqiptare, që u mbahet në Düsseldorf të Gjermanis me rastin e protestës masive kundër dhunës dhe gjenocidit sërp në Kosovë. Ishte një fjalim dinjitos që soli emisionet të veçanta tek 50.000 mërgjimtarët shqiptar që e shprehëm fuqishëm revoltën e tyre kundrejt regjimit represiv të Miloševiqit. Fekri Jonuzi ishte një ndër aktivistët që ju bashkua inciativës a Anton Qetës për pajtimin e gjaceve, një mision që pati shtrirje edhe në hapsirat e këqovës. Fekri Jonuzi njëhet si njeriu që gjithmonë në rezaton të dashuri për vendlindjen dhe të drejta të muhuarat të shqiptareve, ishte një frimzim i vrumosur nga baba i ti, i cili gjatë periu dhe së luftës e dytë botrore, ishte burgosur dhe torturuar për strehimin dhe mbështetjen dhe i pjestarve të balit komptarë. Këtë frym atë dhe dashurie, Fekriu e kishtë përquar edhe tek djali i ti Abidini, i cili më vitin 2001 ju bashkan gjitë luftës së ushtrisë qlerimtare kompëtare. Sot më bushet një vjetë nga ndarja ati nga jeta, qoft i përjetë shumë kujtimi për mësuesin, aktivistin dhe veprimtarin e denjë që punoj me përkushtim dheri në frymën e ti të fundit, më 21 janar të vitit 2020.